Veç videos për të cilën foli kolegu Kosovë Gjoti ma herët ku Albin Kurti i drejtojt në gjuhën serbe, serbe të cilët ndodhe në veritë Kosovës të cilëve u kërkon bisedime, ka edhe një video tjetër po të Kurtit, i cili në fakt përpiqet të tregoj në hartë se si kanë qënë të vendosur tre policët për para se të rëmbeshin apo arestoeshin, e konsiderojmë ashtu si të shëndosht a borele konsideron, arest apo Kurti rëmbim. Kriministri Kosovës ka publikuar foto të hartës dhe të vendit se ku forcat serbe rëmbyen tre efektivët e policisë, kurti ka shqaruar se të tre policit kanë qënduk e buk në momentin kur janë rrethuar nga 15 persona. Si të shqiet në fotot e publikuara, kurti pretendon se vendit ku janë rëmbyer policit ndodhet një kilometr në Brëndësi, të kufirit të Kosovës në kundërshtime atë që serbot pretendojnë. Në momentin e rëmbimit të tre policët tanka, thënë kurti, kanë qënë në tryezat e improvizuara për ngrënjës bashku duke drekuar. Ata janë rëthuar nga 15 persona që i kanë sulmuar dhe i kanë rëmbyer. Ambasadori ju në Beograd, jetish jashari, sot i ka vizituar në daras të tre policët të cilët pëmbahen peng nga Serbia. Janë tri rëfime identike nga të tre policët. Vendi ku ndodhet tryeza e ngrënjes është 7 metra prej veturës së policisë pikërisht në këtë vend, ku e kemi theksuar që në datën 15 shtator, një kilometer në brëndi për gjatë rrugës e blokuar ilegale dhe 300 metra për katsisht 670 metra nga të dy anët ljarë kufirit e brënda Kosovës. Ne jemi në të drejtën tonë, në të drejtën e Republikës, edhe këtë e dokumentojnë qartë dëshmit që posedojnë institucionet tonat të siguris, si dhe dëshmia e tre policëve tanë. Kërkojmë lirimin e me një të tre zyrtarve policor, ata duhet të lirohen pa kushte dhe të patsënuar njëkosisht kërkojmë nga faktorët në bashkimi Europian, shtetet e bashkuarat e Amerikës dhe NATO, që ta dënojnë agresionin e Serbis që paracet edhe shkelje të pikës 4 të marveshjes tekniko ushtarake të Kumanovës nga 9 qershori i vitit 99. Në mezditën e 14 qershorit, ushtrua agresionin i Serbis dhe shtetit demokratik të Kosovës me rëmbimin e tre zyrtarve të policison, thellë në brendit të Republikës, shkruan Albin Kurti në Facebook. Dua të theksoj një nga fjalit që Kurti shkruan, kur thotë, ambasadori ju në Beograd, jetish jashari, sot i ka vizituar në daras të tre policët, të cilët pëmbajen pen nga Serbia. Dhe kujdes tani, janë tre rëfime identike nga tre policët. Kurti t'i tregoj t'i kujdes shumë të shpjegoj se rëfimet që kanë dhënë të tre policët të cilët janë takuar veç e veç, me ambasadorin e Kosovës në Beograd, jetishja Sharin, kanë qënë të njëjta gjë për të cilën kur t'i kujdeset ta theksoj, duke qënë se Aleksandr Vucic në Serbi ka theksuar se të tre policët kanë pasur dëshmi të ndryshme, që ka do të thotë si pas Vucic, që nuk kanë qënë në të drejtën e tyre dhe e kishin kaluar vërtet kufirin. Por, uh, kur ti të regojë të kujdeshëm të sjaroj se ambasadori i Kosovës në Beograd, zotë i jetishja i ka takuar të tre policët veç e veç dhe të tre kanë pasur të njëjtën kronologi në gjarje dhe sjarimi që kanë bërë. Ka dhe detajet pastaj që shpjegohen se ku kanë qënë duke drekuar, pra duke ngrën buk në orarin e pushimit, vetëm ka metra largë automjetit të policis, e të gjithë detajet e tjera të cilat kurti i ka sjaruar në Facebook me antë një postimi, fotot, momentet se ku kanë qënë të ullur, se sa metra largë kanë qënë nga automjeti, nga kufiri, në brendit të Kosovës, apo edhe largë vijës që i ndanë me Serbin. Kurtin. Ky është sqarimi që Kurti ka dhënë në informacionet e tij sa i takon situatës aktuale me tre police të cilët vijojnë të jenë në Serbi pas një vendimi të marrë nga drejtësia atje për të qëndruar në paraburgime edhe për 30 ditë në vijim që nga momenti kur u mor vendimi për katës. Kjo sa i takon situatës në lidhje me Kosovën.